277 maturantë të shkollës së mesme të mjekësisë në Gostivar i kanë dhënë fund shkollimit të mesëm. Ceremonia u zhvillua në oborin e shkollës, ku pos maturantëve merrnin pjesë edhe një numër i madh i prindërve dhe të afërmve të tyre, si dhe përfaqësues të arsimit nga komuna e Gostivarit. Programi u hap nga drejtori Eton Sulejmani, i cili uroi maturantët të kenë rrugë pas një barierë gjatë gjithë jetës së tyre. Sot ne kemi fest, gëzimi shihet në fytyrat e çdo maturanti. Të gëzuar janë pa dyshim edhe mësimdhënësit tuaj, ndërsa për prindët nuk ka gëzim më të madh se kjo ditë e sotshme, kur arrin të shikoj suksesin e fëmijëve të tyre. Elita e fëmijëve të qytetit ton, nxënësit ekselent, sot po maturojnë. Ju të dashur maturant, përfundoni shkollimin e mesëm, të përgatitur dhe të përsosur me qëllimin dhe dëshirën për të përballur me sfidat e jetës dhe të përsosjes profesionale. Përsosja permanente, profesionale, do të mbetet detyra juaj kryesore, për shkak se jeta është dinamike dhe njohuritë juaja shumë shpejt vjetrohen. Dhe ju do të jeni të detyruar që ato t'i zëvendësoni me njohuri të reja. Pra, përsosja profesionale duhet të jetë detyra juaj e përhershme, mësim gjatë gjithë jetës. Ju jeni e ardhmja e qytetit tonë, ju jeni e ardhmja e shëndetësisë në qytetin tonë. Nga radhët tuaja do të dalin mjekë të suksesshëm, infermiere të zëllshme dhe të përkushtuara. Dikush do të ndryshoj rënjësisht profesionin duke vazhduar në ndonjë drejtim tjetër, si jurist, ekonomist, artist, ushtarak e kështu me radhë. Por një gjë është e sigurt, se ne nesër do të jemi në duart e juaja. Unë si drejtor i kësaj shkolle, ku ju aftësuat në arsimin profesional medicinal, ju kërkoj që të vazhdoni të studioni, të ngritni përsosjen tuaj profesionale. Ju apeloj që të bëheni zot në vendin tuaj dhe në vendin tonë. Ju kërkoj të mos e braktisni vendin, por të ndërtoni ardhmërinë këtu. Në vendlindje, besoni në vetën tuaj, besoni në aftësitë tuaja, besoni në kushtet e vendit tonë, besoni dhe ndërtoni një të ardhme më të mirë në vendin tonë. Ju mundeni, thjesht nisuni dhe suksesi nuk do të mungoj. Për nxënësit e dalluar, shkolla ndau minjonë dhe disa dhurata. Te paralelet me mësim në gjuhën shqipe, nxënës të dalluar u zgjodhën Aurela Airullaj, Artina Osmani, Laureta Qaili, Leandra Ameti, Dilza Demiri, Sujeta Farisi, Kaida Ismaili dhe Venera Mehmeti. Te ato me mësim në gjuhën mashonase u zgjodhën Kristina Stojanovska, Nadica Boshkovska, Maria Kostadinovska dhe Emma Apostolovska. Te paralelet me mësim në gjuhën turke u zgjodhën Asive Asipi, Nazlijan Mustafi, Fatime Dogani dhe Rabia Veseli. Ndërka që nëzën se generatet e paralelet me mësim në gjuhën shqipe u zgjodh Trëndalina Ismaili, te paralelet me mësim në gjuhën maqedonase Teodora Serafimovska, kurse Zeki Esinani te paralelet me mësim në gjuhën turke. Nxënësit kanë falëndëruar mësimdhënësit e tyre për mundin e dhënë për 4 vite për t'i edukuar ata, ndërsa premtuan se kudo që t'i nxjerrin valët e jetës, ata me njëri tjetrin do të vazhdojnë t'i mbajnë kontaktet. Është kënaqësi të shpreh mirënjohje dhe falënderime për arritjet e mia, ku fillimisht falenderoj gjyshin tim, prindrit e mi. Posaqërisht dëshiroj të shpreh mirënjohjen time të thellë për profesorët për vlerësimin e shkëlqyer duke më zgjedhur si nxënësja më e mirë e gjeneratës. Ky vlerësim është një inkurajim i madh për mua dhe një dëshmi e përkushtimit, mundit dhe punës së palodhur që kam bërë gjatë këtyre 4 viteve. Falemderoj se cilin prej jush për udhëzimin, mbështetjen dhe inspirimin që na keni ofruar gjatë të gjithë këti udhëtimi. Të gjithë maturantëve, pa kontributin dhe dedikimin tuaj, arritja jonë nuk do të ishte e mundur. Andaj ju premtoj se generata jonë do të jetë gjithmonë, do t'ju bëj gjithmonë krenare. Ceremonia u mbyll me numrimin mbrapsht dhe hedhjen e kapelave.